Nils Schmid, zëdhënësi për politikë të jashtme i Partisë Social-Demokrate dhe deputeti i Parlamentit të Gjermanisë, në një intervistë për jetën gjermane të lajmeve Deutsche Welle në gjuhën serbe, ka thënë se teksa qeveria e Kosovës ndjek qartë kursin pro-europian, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić udhëheq politikën e mashtrimit. Në Kosovë kemi një qeveri që ndjek me vendosmëri kursin pro-europian. Në Serbi, për fat të keq, kemi një kryetar shteti që ka vite që udhëheq politikën e mashtrimit. Do të shohim se si do të duken rezultatet e zgjedhjeve parlamentare, pra nëse do të fitojnë forcat pro-europiane në Serbi, ka thënë deputeti gjerman, teksa ka folur për perspektivën europiane të rajonit. Duke komentuar situatën e sigurisë në Kosovë, posaçërisht pas paralajmërimeve të fundit se Rusia është duke planifikuar të përshkallëzojë tensionet në pjesën veriore të Kosovës, të banuar me shumicë serbe, ai ka theksuar se kjo është arsyeja pse është shumë e rëndësishme që Kosovës, Serbisë dhe Bosnjës e Hercegovinës t'i ofrohet një perspektivë e qartë europiane. Kjo është oferta jonë, prosperitet përmes bashkëpunimit dhe jo tensione përmes nacionalizmit. Shpresoj, në fakt jam i bindur, që qytetarët e Ballkanit Perëndimor duan të ecin pikërisht në këtë rrugë. Me disa krerë shtetesh, ne jemi skeptik, sidomos me Vučićin, ka nënvizuar ai. Ndryshe nga Kosova, perspektiva e Serbisë drejt bashkimit e Europian është ende e pasigurt. Gjithashtu mbetet e paqartë nëse Serbia do të ndjek politika të favorshme ndaj stabilitetit e rajonal, duke marrë parasysh se Serbia gjatë gjithë historisë së saj ka marshuar si pas një daulleje krejt të ndryshme nga pjesa tjetër e botës perëndimore. Në vitet e fundit, sondazhet e opinioneve të kryera në rajon dhe Serbi tregojnë polarizimin e shoqërisë serbe, përsa i përket besueshmërisë dhe antarësimit në bashkimin e Europian. Krahasuar me vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, qytetarët e Serbisë tregojnë skepticizëm më të lartë dhe qëndrim më negativ ndaj Unionit Europian, duke favorizuar Rusinë dhe Kinën.